që të ftoj para jush të marë fjallën, njeriun e ndryshimeve të mëdha për komunën tonë, njeriun e fjallës dhe të besës, kryetarin e partis demokratike të kryetarin e partis demokratike, kryetarin e ardhshëm të komunës të Bujanocit, magister Nagib Arifi. Nderuari kryetari në ndegës Partisë Demokratike fshatit Letovic, nderuari këshilltar Partisë Demokratike në Asamblenë Komunale, ju të nderuar këshilltar të arshëm të Partisë Demokratike, të nderuar qytetar të fshatit Letovic, me të vërtet për herë të parë kum pa kaq mas në Letovic dhe fitoria është e jonja, sigurisht. Partia Demokratike ka programin e vet e cila ka aprovuar, ju e dini, më di korrekt të vitit 2011, në atë dit kur u shpall edhe deklarata pavarësisë Republikës Kosovës vitin 1990. Dhe nuk është rastisht. Programi Partisë Demokratike në vete parashe zhvillimin ekonomik, zhvillimin e bujqësisë, mbrojtjen ambientit, zhvillimin e arsimit, infrastrukturës në arsim, avancimin e shëndetësisë, avancimin e kulturës, rinisë dhe sportit, dhe para se gjithash do të jep përparësi rinis, e cila dherë më tani në subjekte tjera nuk ka pas hapsirë të duhur. Dhe Partia Demokratike gjithmonë do të nderojnë të rinjët, sepse ata janë ardhmëria e Luginës së Preshevës. Këshilltari i Partisë Demokratike tregoj se ne cilët investime kemi bërë në fshatin Lëptovic që nga viti 2002 dhe më vitin 2008. Unë nuk do t'i përstres, sepse ata investime kanë qenë për ju. Ne kemi filluar këto të investojme në zhvillimin e bujqësisë, por për fat të keq kooperativa e cila në atë kohë është formuar tash më nuk ekziston. Do ta ngjallim, sepse ju keni mundësi që zhvillimi i bujqësisë para së gjithash në fshatin Lëtovic të ketë përparim. Por jo vetëm bujqësia, edhe ekonomia, edhe pemtaria. Para dy ditëve një subjekt të cilën e kemi lënë anash, ne sepse nuk kishte hapësirë për të vepruar, na akuzum
ne nuk po i akuzojmë, sepse themi se ata janë vlezrit e tanë, mund të jenë vetëm rival politik, po vlezri kemi. Një vendasi juaj në tha se ne nuk jemi as të fjallës as të punës, po i themi nga këtu, ne jemi edhe të fjallës edhe të punës. Ju e dini, unë dërsa kam qenë student në Universitetin e Prishtinës, kam qenë një student i shkëlqishëm, kam krijer shkollën, fakultetin për 3 vjetë e gjysë, dhe në vitin 22 vjeçar kam mbaruar fakultetin. Dhe kam filluar kur kam mbushur 23 vite kam filluar të punoj, të siguroj familjes time ekzistencë. Kurse ai para 2 ditëve që ka thonë, po mos ta kishe babai në Gjermani, ndoshta nuk kishte ditë me shkuadën po elos beje gjëra ushqimore për shtëpinë vet. Të tjerët në akuzojnë se kemi bërë parti për të ardhë prapë pushtet për të mbushur xhepat. Jo, ne kemi pasur xhepat e mbushur sepse për arsit e tanë kam punua për neve dhe ne jemi duke rujt pasurin. Ne nuk jemi marë me viktimat dhe të fitojmë nga viktimat. Ne kemi punuar. Ne kemi formuar parti sepse nuk ishte mundësi të veprimit në atë subjekt. Dhe kjo mas të regon se ndoshta u dashte edhe më herët të formuar subjekti jonë. Keni ndëgjuar kohët e fundit fillon çdo ditë nga një projekt të realizohet. Bëjmë pyetje, ku ishin që 4 vite? Por para se gjithash, të gjithë projektet të cilat fillojnë, ne i kemi përshëndetur. Ne nuk jemi kundër. Të fillojnë, ne do t'i mbarojnë. Ndëgjuat se i kam ftuar të kemi një duel, debat politik, dhe atë të shohmi se kush ka bërë gabime. Kam pasur para dijave me si që këshiltari e quen padishajnë e Luginës. Keni ndëgjuar si ka kaluar? Bile i kam thonë vetëm 10% i kam përmendur, edhe 90% duhet t'i përmendur. Por ne nuk do të humbi kohë që ka bëjnë të tjerët. Ne programin ton do të realizojmë. Do të realizojmë sepse është program i përqafuar nga shumica e banorve shqiptarë të komunës Bajrancit. Dhe ne për atë arsye. Dhe ne për atë arsye kemi vizituar të gjithë vendbanimet shqiptare. Dhe në të gjitha vend panim kemi marë për kraje. Me 6 maj do të dinni, do të votoni. Numri një, sepse aty është ardhmëria juaj. Programin e Partisë Demokratike kemi paraparë për çdo vendbanim të fillojmë investimet të cilat i kemi lërë në vitin 2008 e të cilat nuk kanë mbaruar. Dhe për atë arsye përmendmi moton do fillojmë atje ku e lëmë.
do vazhdojmë atje ku e lëmë. Sepse do vazhdojmë atje ku e lam se kemi filluar realizimin e projektit të ujësjesit në fshatin Lutovic dhe për fat të keq ende nuk kam baruar. Do vazhdojmë atje ku e lam sepse kemi premtuar në këtë objekt të vjetër të shkollës do e bëjmë ambulantën. Këtë objekt kemi pas në vitin 2008 më i mirë, tash i përngjan Vukovarit. Këtë do të rënojmë dhe të ndërtojmë tjetër. Fshatit Lutovic i duhet edhe sidomos rinis fusha sportive. Do e bëjmë edhe këtë. Ju premtoj se fusha sportive do të rregullohet në fshatin Lutovic. Dhe gjëja të cilën e përmendët më shumë këtë të rinjë, çështja e arsimit. Serbët kanë lërë që 2-3 vite shqiptarët të bojnë çka të dojnë, vetëm në shkollë mos të shkojnë. Mor, ne do t'i kthemi atje ku ka qenë në vitin 2008 situata. Ne nuk premtojmë shumë, por atë që e premtojmë edhe realizojmë. Po ju premtoj që pas 6 maj, ki objekt do të jetë ambulant dhe në fund të vitit 2012. Bravo! Andaj, mos haroni, më 6 maj, kam bete edhe një kohë shumë e shkurtër. Duke rrethuar numrin 1, rrethoni ardhmërinë tuaj. Atë që e premtojmë dhe realizojmë. Fitoria është e jonja. Shqipëria.